Ditën e sotme në hollin e qendrës kulturore Aleksandër Moisiu Durrës janë mbajtur omazhe në nderim të mjeshtrit të këngës dursake Qemal Kërtusha, i cili u nda nga jeta një ditë më parë. Artist, intelektual, miq, familjar, ishin të pranishëm në nderimet e fundit për të. Në omazhe mori pjesë edhe kryetarja e Bashkisë së Durrësit, Emiriana Sako, ndërsa nuk munguan edhe përfaqësues të tjerë nga klasa politike. Miq dhe kolegët që folën për Adrianet në kujtim të figurës së artistit dursak, u shprehën se Qemal Kërtusha do të mbetet një nga emrat më të rëndësishëm të këngës shqiptare, pa haruar fisnikërinë dhe dashamirësinë që shoqëruan gjatë gjithë jetës së tij. Let vepra ti nuk është nevojë të ta them unë, sepse ka një kontribut shumë të madh në interpretimin e këngës popullore, që është nga të paktat, nga të rrallat, sidomos të Shqipërisë mesme për shembull. Por dhe këngën e muzikës lehtë, që e ka kënduar gjatë gjithë festivaleve në radio, por edhe këtu në qytetin e Durrësit. Po ai dha edhe një provë të veçantë kur në 68-ën kishte 500 vjetori Skënderbeut, ne vëmë këtu një opër me amatorët e pallatit të Durrësit, opër mbi të Skënderbeut, se Qemali kishte një rol kryesor. Ai ka një portret jo vetëm për Durrësin, ai ka një portret në shkallë kombëtare. Se veprimtaria e tij është edhe në shkallë kombëtare. Ai ka qenë i kërkuar në të gjithë eventet shumë të rëndësishme të ansamblit shtetor të këngëve të valleve. Ai ka qenë i kërkuar në shumë i rëndësishëm në të gjithë evente që kishim ne në shkallë kombëtare brenda vendit, por edhe në ansamblet që shkoqën jashtë shtetit. Kështu që flet vepra e tij do ta kujtojmë si një këngëtar i pazëvendësueshëm për qytetin e Durrësit dhe për gjithë Shqipërinë. Njëri shumë korrekt në punën e tij, që me zërin e tij të bukur ka imponuar dorëtorkitën e qindra dhe mijëra spektatorëve. Qemali ka pas një histori të veçantë që nga fillimi i punës së tij si amator dhe pasaj një sim profesionist i vërtet. Unë shpreh me këtë rast ngushëllimet e mia personale, të familjes time e të gjithë afërmit e tij ngushëllime. Vesh respekt dhe fjalë të mira nuk kam të them ti të gjë. Unë Qemalin kam njohur edhe gjatë punës, jo vetë thjesht si drejtues, po edhe si këngëtar me vlerat jashtëzakonshme, po edhe si njëri. Qemali është një kontribut i rëndësishëm për artin e kulturën në Durrës. Nuk ka qenë thjesht një këngëtar, ai ka qenë organizator, ka qenë një që është marrë me punët e drejtimit të kulturës. Kështu që unë kam pas kontakte shpeshta me Qemalin dhe me njerëzit e familjes tij, të cilët i njoh mirë të gjithë. Prandaj them që i ruaj respekte, keqardhje për ikën e tij, por respekte për jetën, për kontributin dhe vlerat e tij. Mjeshtri dhe bilbili i këngës dursake ndroi jetë në moshën 90 vjeçare. Emri i tij ka qenë i lidhur ngushtë me muzikën. Për herë të parë në skenë u ngjit me grupet amatore të qytetit të lindjes në vitin 1946. Në 1962 u bë pjesëmarrës i festivalit të parë të këngës në radio, ku ndërrua me çmime për të trija këngët. Më pas vijoi me çmimet e fituara në 17 festivale rresht. Duke parë vlerat e mëdha artistike dhe njerëzore në 1968, ju akordua titulli artisti merituar. Në repertorin e tij numërohen mbi 1000 këngë të kënduara në skenat tona apo të incizuara në Radio Tirana. Në vitin 2008 ju akordua titulli qytetar nderi Durrësit. Qemal Kërtusha ka qenë dhe mbetet një figurë emblematike e këngës dursake dhe jo vetëm. Në përfundim të omazheve, ai u përcoll në banesën e fundit mes duar trukitjesh i shoqëruar nga melodia e himnit të tij, Të falem i bukur i Durrës.